Po ai mai forcë, kërë zumë ka dhe, s'keri më dinerë ma ka shtyja, dhe në qështu. Bandomi është një aktori shkërqyshëm, basë brusijës është aktori maj mirë një histori. Këtë organizime ka organizu një dialosh për ore, ka pru për një reklamim, normal që ka pagu shumë shtrejt për marë Bandomi këtu, edhe vetë kushtërim musiju ta, vetë Bandomi këtë deklarat që edhe, nuk është sende që jënë kry që tashtë shtetit tonë, ka pasë edhe për parat që kanë punu për shtetin tonë, edhe Bandomi ka tonë në rikom shokët, ju mërit me shqiptarë, dhe me ka punu me shqiptarë, mes ata që u ka rrit me shqiptarë është Aleksi, Batri Bajrami, ku konë treneri i Bandomi shqiptarë, të në ka bashkëpunu me mu për anisë të 2-3 viteve në për filma dhe ka dhe aktor tjerë që janë shqiptarë, qatë dashni, ne e kënë ashti i Bandomit për sot me shprej të sende. Edhe është e vërteta, dhe s'mun shme i këpja soja, këton si ka orë dhe kanë vete, kanë pytë për mua dhe për ato, në me këneve në njerë në ka shokët vjetër në ka, që këna bashkëpunu, po më rëndësia është që është një promovim shumë i madhë për Kosovën, se shteti amë, kur t'i shekë të gjera që po vinë aktorë të maj, edhe po na promovojnë, dhe me që ati i vjenë pak jere dhe si shtetë, se kultura, sportit dhe artë jonë bishtet, atë jonë në gjendja shtatë tjere. Shteti politikë e shtetit me këto tre segmente, atër është shtetë. Pasa ko është e takuat Bandomi në Kosovë? Po e në ataku në edhe disa vendet tjera në ataku, po ne këna pas një program, këna bole një film jonë edhe gjerimet jonë kretë. Atër në ataku, po Allah se ka realizu ato, këna qenë me muje, me dit, kanë dhejt me mu, ka pas edhe shumë stërvite, gjdo dit me mu, ka pas, po ndronë gjërat. A këto ndronë, vingë në ratat tjera, edhe Bandomi, edhe unë edhe tjetëri, gjdo dit, ka shkëm ka pleshnia, nuk jena mu, që këna qenë. Këto është një render... Po, kjo është që... Pak një sekuencë. Po, një frekvencë me Bandomi, këtu këna qenë atërë në fond, dytë këna qenë. Cili është ma i fort? Jo a Bandomi. Cili një më të fort? Me? Më të fort. Më të strong. A, më të fort. Po, e ma i fort, se kërësum ka dhe, s'keri, dinerë ma ka shtyja, dhe në që shtu. Bandomi është një aktori shkërqyshëm, basë brusijës është aktori maj mirë një histori, edhe ato nuk mundet kërkush me muhu, ajo është aktor, njështë e ka ushtru karate, po ne kena lami tjetër rezultate tjera në sport, që kena qenë vërtet në rënga, a kjo është film, jo dini vetë film, vetë jeni gazetar, po në realitet Bandomi është një ndër aktorët matë mirë në botë, që e ka prodhu aksioni i filmit. Ndërko, Zotri Idrizi, te kësa bëm një kërkem, pa dyshim, në internet, se qëfar pëndodhë, pash disa lajme që boksieri, karatisti, që e ka rahur Chuck Norrisin, e po ashtu dhe Bandomin, i ke rahur. Unë i ku marrë dy turnira Chuck Norrisin, i ku marrë, se ku mrejt Chuck Norrisin, i ku marrë dy turnira, në atë kohë, se maj vjetër, edhe e konë aktor, po konë një karatist pak ma shumë se këta karatistat tjerë. Unë i ku marrë dy turnirat ati, se jëmë konë turnirat të Amerikës, Ninja Floyd, Chuck Norrisit, edhe shumë aktor tjerë që jonë, që është dukëm pas fasë, në 83-shën herën parim shumë në Amerikë, që vetë shqiptarë të vjetër, kërë kanë qenë atërë edhe që kanë shumë ka pasë, shumë pak shqiptarë ka pasë në atë kohë atje. Edhe shumë gjëra i këmë provu, po vjenë keshë të ne, zdiqë me të aspjegu,